gjitha sistemeve të organizimit të pushtetit ekzekutiv, ku menaxhohen fondet publike, ku paguhen rroga me taksat e qytetarëve, dhe ku njerëzit marrin shërbime. Nuk mund të ketë luftë kundër të keqes nëse ajo është e ndarë mes pushtetit ekzekutiv i cili qëndron në një barikadë dhe atyre që janë jashtë të pushteti në të gjitha nivellet, qoftë në radhët e krimit, qoftë në radhët e kujt deri dje ka abuzuar në pushteti. Lufta do zhvillohet brenda, në radhë parë. Dhe vetëm kështu do të rriten të ardhurat, do të rritet besimi, do të rritet solidariteti, do të rritet digniteti dhe respekti, dhe do të vendosen në vendin që u meriton, që e meritojnë në sytë të gjithë opinionit publik, ata cilët bëjnë detyrën. Vetëm kështu Shqipëria do të ngjitet në atë majën ku prej shumë e shumë vite është penguar të ngjitet, dhe vetëm kështu shteti do të bëhet aleati dhe bashkëkuptari i domosdoshëm dhe besnik i qytetarëve. Në të kundërt, është e vështirë, është shumë e vështirë. Natyrisht që dhe kjo është tejet e vështirë, por nuk është e pamundur. Këto që po ndodhin për fatë mirë, janë shenjat e para të një ndryshimi që do të shkoj duke u theluar dhe një lëvizje që do të shkoj duke u bërë gjithmonë e më gjithë përfshirëse. Në çdo nivel. Në çdo nivel. Shteti nuk mund të jetë një rifugjo pekatorium për mëkatar e për grabitqar në kurriz të qytetarve që shtetin e mbajnë këmbë me kontributet e tyre. Nuk mund të mëkatohet me gjakun e pacientëve, nuk mund të mëkatohet me lotët e familjarëve, nuk mund të mëkatohet me djersën e qytetarëve, në asnjë sistem brenda për brenda sistemit përgjithshëm shtetëror. Këto janë mëkate që shkojnë shumë përtej personales dhe që përfshin në mënyrë shumë të rrezikshme dhe shpeshherë si një kancer vdekje prurës kolektive të përbashkët. Nga ana tjetër, unë besoj që ne jo vetëm jemi në rrugën e duhur, por në këtë rrugë ku po ecën gjithë përpjekja për ta çuar shëndetësinë në një nivel tjetër, ne kemi mundësinë që të synojmë që brenda kësaj dekade ku sapo kemi hyrë, shëndetësia në Shqipëri të bëhet një pikë referimi për gjithë rajonin. E kemi plotësisht mundur, sepse kemi mjek tjerëzakonshëm. Kemi një trup infermierësh që realisht meriton respekt. Dhe të dy këta komponentë themelor nuk mund t'i poshtroj një segment brenda tyre që shkon në drejtim kundërt me drejtimin e historisë. Ne mund ta bëjmë këtë sepse kemi një vizion shumë të qartë dhe faktikisht
për hir të vërtetës, kemi ndonjë leadership që nuk e kemi pasur asnjëherë në krye të punës tonë në sistemin shëndetësor. Leadershipin e ministres, leadershipin e drejtuesve shumë të apasionuar dhe shumë ambicioz e njëkohësisht vullnetshëm në shumë pika të sistemit. Ky është fakt. Ashtu si kundër kemi një boshllëk në vazhdim për të plotësuar gjithë pika, sepse jo në çdo pikë kemi njerëzit e duhur. Nga ana tjetër, akoma kemi mundësi të hyjmë në një fazë të re duke shfrytzuar sinergji që deri dje ishin të pamundura ose ishin jashtë vëmendjes në rastin më të mirë. Sinergji me partner që janë të gatshëm të në mbështesin dhe janë të gatshëm të hynë me ne në partneritete dhe jo thjesht të në mbështesin për si jashtë. Partner shtetëror, partner privat. Që ta fuqizojmë maksimalisht kapacitetin e sistemit duke mos u lënë trupave në sistem të gjithë barën për të marrë me të gjitha edhe shumë përtej misionit dhe shumë përtej kapacitetit të tyre. Tu kanë fjalën për gjithë logistikën dhe për gjithë mirëmbajtjen teknike të sistemeve. Këtu e kanë fjalën për gjithë kapacitetet financiare dhe kapacitetet njerëzore që mund të rriten përmes këtyre sinergjive. Po punojmë intensivisht me ministren për të siguruar që gjithë zinxhiri që nga furnizimi me barna, tek sigurimi gjithë teknologjisë, tek motivimi dhe shpërblimi i mjekëve, dhe tek administrimi tërësor i burime njerëzore në sistemin tonë shëndetësor, të kthehen në një zinxhir virtuos nga A-ja tek Z-ja, me përgjegjësi të ndara dhe në harmoni me të gjitha hallkave, duke përfshirë këtu dhe hallkën e edukimit, për cilën po punojmë shumë ngusht me rektorin dhe me trupën drejtuese pedagogjike, në mënyrë që dhe aty të bëjmë një hop të rëndësishëm cilësor mbi një bazë që është goxha e favorshme, ndryshe nga një pjesë e universiteteve në vendin tonë që e kanë bazën shumë dobët. Universiteti i Mjekësisë ka i bazë favorshme për të synuar më lartë. Gjitha këto duhet sidoqoftë të futen në një kornizë, dhe këtu po e mbyll. Korniza është krijimi i një hapësire komunikimi dhe transparence mes shërbimit dhe qytetarëve. Edhe për këtë po punojmë me ministren për të krijuar një sistem dhe për ta bërë këtë shpejt. Nuk duhet të shpikim rrotën, sepse ky është një sistem që tani më vendet tjera të avancuara e kanë futur dhe po ja shikojnë hajrin, që garanton në kohë reale në veprimin mes qytetarëve në nevojë për shërbim
dhe autoriteteve të sistemit, këtu kam parasysh autoritetet që administrojnë sistemin, nuk kam parasysh as mjekët, nuk kam parasysh as drejtorët e spitaleve, por një autoritet më lartë. Në mënyrë që gjithë ndërveprimet e infektuara të mund të ekspozohen. Në mënyrë që të gjithë procedurat e reja që vazhdojnë edhe shtohen të mund të zbatohen. Në mënyrë që nga mjeku i familjes deri tek dera e sallës operacionit të ketë qartësi dhe të ketë drejtësi. Jo disat nënës dhe disat njerëkës, po të gjithë barabartë për para nevojës tyre për të marrë shërbim. Prandaj, unë jam optimist që ne kemi për para 4 vjetë shumë produktive për sistemi shëndetësor. Nuk po i numëroj gjitha ato që jam bërë, ato që jam bërë janë bërë, ministrja ka detyrën dhe drejtën të numëroj që të mos harrohen, por po them vetëm që baza është e favorshme tani. Dhe ndryshimet që kanë ndodhur janë të tilla që u kanë dhënë atyre që janë realisht të investuar për të kryer me të gjithë pasionin dhe me të gjithë të dignitetin e merituar këtë mision të mjekut, kushte të pa imagjinueshme deri vetëm pak vite më parë. Të pa imagjinueshme. Sigurisht flas për aty ku këto kushte janë krijuar, sepse ka akoma pika në sistem që ku kushtet janë të njëjta. Por ama që nga qendra spitalore universitare në Dresden. Këtu pas pak kohë, i thash ministrit Danisi, po shikoja 3 vjetë është një afat i papranueshëm. Ne duhet që brenda 24 muajsh këtë strukturë ta vëmë shërbim të maternitetit. Dhe me siguri që do ta bëjmë. E më tutje tek plot spitale dhe qendra shëndetësore në territor, ne mund të shohim që kemi një bazë të re shumë të favorshme. Duhet ju siguroj që ne jemi shumë të vetëdijshëm edhe shumë të shqetësuar, pra nuk e kemi mbyllur, sytë dhe nuk e kemi fjetur mendjen për nevojën që të rrisim shpërblimin e mjekëve dhe të infermierëve. Dhe do të bëjmë një rritje graduale për të arritur brenda 4 viteve 40% që ne e premtuar. Se kur do të bëhen 40 anë 3 apo në 4 vite, kjo do të varet dhe nga dinamika e të ardhurave, por është e sigurt që ne do të realizojmë këtë objektiv. Ashtu si kundër do të bëjmë pamundur që sa më shpejt të krijojmë kushtet që mbi dyshemen, sepse kur flasim për shpërblim sipas performancës, nuk flasim për shpërblim në ndyshëme. Pra nëse një kategori brenda trupës ka këtë pag, kjo pag nuk lëviz. Këtu flasim për rritje mbi të në bazë të performancës. Edhe këtë do mundohemi ta sjellim sa më shpejt që të jetë mund. Kështu që keni besim dhe letë punojmë së bashku dhe letë bijem dhe akord së bashku pa e kujvoke që e gjitha kjo nuk mund të shkoj në destinacion